Mungonte në seancë GKK merr vendimin për Erion Veliajin. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj është lënë nën arrest në Burg. Gjykata e posaçme u njoh me informacionin 2 mujor për hetimet e kryera nga arrestimi i kryebashkiakut Erion Veliaj. Prokurorët thanë se gjatë kësaj kohe kanë kryer 114 veprime hetimore, mes tyre kqyrje, kontrolle, sekuestro, marrje dëshmish. Gjatë seancës Veliaj mungoi dhe avokati i tij, Ermir Beta, kërkoi ndryshim të masës. Sipas tij, asgjë nga këto veprime të kryera nuk kanë lidhje me klientin e tij. Në përfundim të seancës, gjykata deklaroi lënien në fuqi të arrestit me burg.